Me imet ma e Zot, për gjithë ata që nuk e din, profeti Musa, Mojsiu, paqet ma e Zot që omita, i kërkoj një herët ma e Zot nëse e zinte gjumi, nëse e kapte kotja. Dhe a i tha, meri dy gota, futi në nësqetull dhe mbaj atë sa të mundesh. Por kur profetin Musa, paqet ma e Zot që omita, e kapi kotja, gota t'i ranë dhe u bën copash, dhe i ma e Zot i tha, ja, po t'më zinte gjumi, po t'më kapte kotja, gjithshka do të bëhe copash. Tani dikush nëse ka parë videon tjetër mund thotë, po pse i majë Zot nuk i ka futur universit po themi, apo gjithçka e tjetër që ne nuk dim, një pilot automatik si tek shembulli që morëm për avionin. Kjo në fakt është një fakt madhështor se pse jo. Kjo të regon madhështin dhe një shmërin e të majë Zot. Kjo të regon domës do shmërin e ti. Dhe fajmdejt majë Zot, leta shikojmë se pse. Zoti është burimi gjithçkaje. I ekzistencës, i jetës, i vetmi burim, nuk ka burim tjetër. Ç'është gjumi? Ç'është piloti automatik? Piloti automatik është një diçka që ka nevojë për një ndërhyrje nga jashtë. Ç'do të thotë kjo? Do të thotë që duhet dikush që ta aktivizojë pilotin automatik dhe më pas ta çaktivizojë atë. Por një që flen gjumë, si mund ta çaktivizojë atë? Dije që gjumi është vdekje vogël. Kemi rastin ton. E thot i majë Zot në Kur'an. Kur flen gjumë njeriu, i majë Zot ja merr shpirtin, qoftë ditën, qoftë natën. A dhe çdo të thot edhe kjo, do të thot që kemi nevojë për një ndërhyrje nga jashtë. Për ndryshe, ne do të vdisnim. Zura shembullin e makinës. Kur shoferi del, makina qëndron e ndezur, sepse kemi lënë çelësin e kuadrit të hapur. Por ama nëse nuk kthehet shoferi, makina mund të qëndrojë ndezur deri sa ti mbaron benzina dhe fiket. Që të lëviz, ka nevojë për një shofer. Vetëm se me ndryshimin që i majë Zot ne po të vendosi që të na vdes ka nevojë që të na mbaron benzinën. Mund të na vdes pa mbaruar benzina fare, po thejmë e ushqim që ka trupi. Pra, makina, piloti automatik, ne kemi nevojë për një ndërhyrje nga jashtë. Dhe nëse i majë Zot do ishte si ne, çfarë? Do kishte dhe ai nevojë për një ndërhyrje nga jashtë, që ta zgjonte nga gjumi, që t'i jepte shpirtin, po t'i ishte si ne. Që të çaktivizonte pastaj pilotin automatik. Po kështu i bie që edhe ai tjetri do kishte nevojë për një ndërhyrje nga jashtë, edhe tjetri, dhe nuk do përfundonte asnjëherë duke arritur çfarë? Në një nonsens. Sepse po t'ishte Zoti si ne, kush i dha fillim krijimit? Ka nevojë për një zanafillës? Dhe që ky çfarë duhet të ketë ca cilësi, mes të tjerash duhet të jetë i pavarur dhe i përhershëm, që mos të ketë nevojë për ndërhyrje nga jashtë. Përndryshe nuk është Zot. E zë gjumi, e kap kotja, han, pin, për rrjedhoi ka edhe nevoja. Nuk është Zot. Ja pse është Zot, se është i pavarur, s'ka fillim, s'ka mbarim. Është për te imagjinatës tonë. Një me limite nuk mund të imagjinon dot. Një pa limite. Dihet shkencërisht që ne kemi një fillim. Edhe universi. Dhe nuk kemi ne, ata që ja dhamë fillimin as vetës, as universit, as universi vetës vetë. Dhe për gjithë ata që mund thonë vetë vetiu. Natyra, vetë vetiu. Po pse ne, që jemi totalisht varur, nuk e kemi vendosur ne që t'jemi njërës, që t'jemi në këtë formë, që t'lindim ku e t'vdesim ku, as gjë, jemi totalisht varur. Bashkë me universin, pse ne mund të ekzistojmë vetë vetiu? Dhe një qenie superiore nuk mund të ekzistoka vetë vetiu, ai që na krijoi, i pavaruri dhe i përhershmi dhe i gjithfuqishmi. Nuk bën sens po të ishte si ne, sepse do të kishte gjithmonë nevojë për një që se zë gjumi dhe se kap kotja, që ta aktivizonte gjithçka. Përndryshe, gjithçka do vdiste. Ja pse i majë Zot i tha, do bëj gjithçka copash. Nëse do të kishim një Zot që e zë gjumi, kemi prapë rastin tonë. Jo të gjithë organet funksionojnë ku flim gjumë. Pra të quhet vdekje vogël. Dhe duke qenë se universi është zinxhir, nëse nuk do të kishte pastaj një ndërhyrje nga jashtë që ta zgjonte për të aktivizuar universin, gjithçka do të bëj copash, do të vdiste. Do i majë Zot, po dhe ishë shikojni tek video se çdo të ndodhte. Nëse do të kishim një Zot që e zë gjumi, apo e kap kotja. Emanon, transmeton jetë, ekzistencë në çdo moment.
përvesh atyre që vendosin majzot që të vdesin dhe që pastaj femrejt majzot të në rikrijoj. Po pot mos ishte ai që dhuron jetë ekzistencë, në fakt dy nga emrat e majzot janë Al-Hayyu Al-Qayyumu, i gjalli që jeton në çdo moment, i jetë dhënësi, dhe hebreu musliman Al-Qayyumu, Gabriel Mandel, autori i përkthimit nga Kumar përkthimet në italisht, thot e përkthen ai ekzistuesi që përrjedhoi, mbahet dhe ekziston gjithçka. Një fraksion sekondi sikur ta kapte kotja, gjithçka do shkatërrohej. Plus që do kishte nevojë për një tjetër që ta zgjonte, që t'i jepte shpirtin, po them. Jo, ne nuk kemi një zot të tillë. Ja pse thotë më zot në një vakt tjetër kuranor, thot i më zot është në veprim në çdo moment. Dhe në kapitullin 22, vargu 65, thot ai e mban universin nga kolapsi, nga rënja që mos bjerë, derisa ai ta lejoj. Dhe kjo vërteton që universi do bjerë me Big Crunch. Do e majzot në një video tjetër, sepse jo vetëm ky varg kuranor e vërteton këtë. I majzot na ruhet, në fakt, po në këtë varg kuranor thuhet, i majzot është i ambël i but me njerëzit, duke na lënë shpresë. Për atë moment, për ata që nuk e dinë, kushdo që falënderit majzot të ketë, qoftë edhe një grimc besimi në zemrën e tij, do ja marr shpirtin atë ditë që mos ta shijoj tmerrin e asaj dite. Ndërsa të tjerët, i majzot na mëson të çkur mostimi nga ata që nuk besojnë. Amin. Will likely get hit by an asteroid to go extinct. The sun will become so luminous that it will force the habitable zone to come to an end. Even our forme di me venga colpita da un asteroide. Ja, nga çfarë na mbroni më ai Zot? Ja, për kë kemi Zot? Si thotë më ai Zot në Kur'an, ai njifni ndonjë adash? Absolutisht jo. Nuk ka, nuk ekziston. Si mund t'i njohim? Jo të njëjtë e të barabartë, po as të përngjashëm. Lavdi Allahut, të adhurueshmit në Shqip. Si mund mos jeti i adhurueshëm, njësi ai,